agresore, shqyqen ara ky, se njerëzit e para që i njohim këtë, se i njohim këtë, shqyqen ara ky, sepse është të gjithë thonë që nuk te ky nuk trokitet për t'i dhënë lek apo të tjerat me radhë. Pra nuk bën të tillë kompromis. Sekondë, gjatë gjithë kohës kemi dëgjuar dhe për gjyqtarë prokuror që nëse nuk kollitesh, do të thonjza, e kishte dyshime deri në fund procesit, duhet ishin të dy palët që nuk që nuk ishin vënë asgjë që të kishin një proces pastaj bash nga interpretimi. Koreshi, si se... njoh shumë po? Përfshi si njoh dhe shumë gjyqtar që nuk kanë qenë, mendoj që nuk kanë qenë kalibrit me eksperiencë maksimale për që ka dhënë, ja kanë mendur mendime me kot, si njoh dhe gjyqtar që argumentojnë vendime shumë të mira, edhe i kanë bërë në një kohë shumë të shkurtër. Pra, ne çfarë do të them? Do të them që edhe për organet e vetimit, edhe për gjithë tjetër, jo domosdoshmërisht, sepse gabimi kryesor që ka bërë opozita atësh me shokun Luli ishte që mos nuk morën pjesë të gjithë për zgjedhjet. Ne vajtëm dhe firmosëm në fund dhe votuam në fund. Ndërkohë që ne do të shkonim të gjithë procedura që u bën në përzgjedhje. Dhe do s'do të gjithë organet e vetimit, ça u bën me gogla, ça pa gogla, ça të zgjedhur, ça të hedhur, pra mënyra se si u zgjodh dhe si filloi të ndërtohej ishte shumë premtuese. Mënyra se si ne lam rrugës një gjë të tillë, pastaj duket se u bëm çok dhe e lam partisë pushtet. Dhe patjetër që edhe te këto organe ka njerëz me integritet lart, ta them me sinqeritet sepse dëgjojmë, jemi ta quajmë në sistem dhe dëgjojmë për individ të caktuar, si dëgjojmë për individ të caktuar që pa e dhënë tarifën. Qartë, qartë, Samir, vetëm kam një pyetje, meqense duhet të korrigjoj pak vetveten, pra është denoncim që është bërë nga